Dy oficerë të forcave të armatosura janë ndaluar nga policia ushtarake, pasi dyshohet të kenë lidhje me major Sokol Fekën, i cili humbi jetën duke transportuar një tonë drogë me helikopter nga Maroku drejt Spanjës. Ushtarakët, njëri me gradën e majorit dhe tjetëri kapiten, kanë rezultuar të implikuar në trafik. Ministri e mbrojtjes Mimi Kodheli tha se i ka kërkuar prokuroris të nisë hetimet për çështjen. Ne kemi filluar investigimin e menjëhershëm të implikimit që mund të kishte tashmë majori jonë në jetë me, le të themi, kolegë të tjerë. I kam kërkuar edhe prokurorisë krimeve të rënda të implikohet, të mund të involvohet në një proces i cili duhet ta nxjerrë ashtu siç dhe është forcën e armatosur të pastër nga një rast si ky. Në urdhër të ministres Mimi Kodheli, tre ditë më parë u liruan 6 oficerë të forcave të armatosura, që gjithashtu dyshohet se kanë pasur dieni për lëvizjet e Sokol Fekës jashtë vendit. Majori shqiptar gjeti vdekjen në Malaga të Spanjës, kur helikopteri të cilin ai e drejtonte u përplas me tokën si pasojë manovrave për t'i shpëtuar ndjekjes së policisë spanjolle.